Përshëndetje të gjithëve. Ky është një hymn që ne i kemi bërë teatrit. Është kompozuar nga ne, nga Adriana Tolka, e kemi kënduar ne në këta 5 vjet të rezistencës qytetare për të mbrojtur pronën publike, për të mbrojtur teatrin kombëtar. Dhe sot jemi këtu. Mbas një kohe kaq të gjatë për të treguar se ne si qytetar të këtij vendi nuk do ta ulim kokën, nuk do të përkulemi për para dhunës së pushtetit, dhunës së mafjes. Sikundër e shikoni të dashur miq, këtu ne kemi rreshtuar dhe e pat se sa kalzime kemi bërë. Shumë kush mund thotë se keni bërë shumë, se nuk duhet të bëni kaq shumë. Jo, ne i kemi bërë të gjitha ato kallëzime dhe do vazhdojmë t'i bëjmë, jo vetëm këtu brenda vendit, por edhe jashtë vendit, derisa e drejta qytetare të fitoj, derisa kjo bandë e cila ka zaptuar pushtetin të shporet, dhe derisa teatri kombëtar të rindërtohet aty ku ishte, ashtu siç ishte. Dua të them një gjë, sepse kemi dëgjuar dje që mos e friksoni spakun, mos i kërcënoni prokurorët. Ne nuk kërcënojmë askënd, por ama ne jemi të kërcënuar dhe kemi të drejtën, dhe kemi të drejtën të ngrihemi dhe të kërkojmë pse mbas 2 vjet e 9 muajsh të kallëzimit të parë spaku nuk po vepron, pse nuk reagon, pse bëhet palë me mafjen. Dhe të gjithë e dim që sheshi i teatrit kombëtar shërben vetëm për pastrimin e parave të pista. Prandaj ne jemi këtu për t'i thënë stop mafjes, për t'i thënë stop çdo të keqe që ka zënë këtë vend. Sepse të dashur miq, nuk është vetëm çështja e teatrit një aferë korruptive, por sikundër e dini, afera e inceneratorve, afera e Durrësit, afera e Butrintit, e sa afera të tjera, skandale që plasin nga dita në ditë. Prandaj ne jemi këtu për të mbështetur spakun, për t'i thënë që ne qytetarët jemi me të, në qoftë se ai vepron. Por ama edhe për t'i thënë që mos u bëj palë me mafjen dhe mos u kap vetëm me cironkat, po kap peshkaqenët, ata që po e vjedhin, po e rrjepin këtë vend, po e rrjepin këtë popull nga dita në ditë. Ata të cilët mbushin xhepat me milionat e qytetarëve, me milionat e taksapagurësve shqiptar, të cilët po zhytën për ditë më tepër në varfëri dhe po largohen nga vendi. Prandaj është detyrë imediate e spakut të reagojë. Dhe ne jemi këtu për t'i thënë që ne nuk do t'i ndajemi, si kundër kemi treguar në këta gati 5 vjet, që nuk lodhemi për të protestuar kundër kësaj qeverie, ne nuk do t'i lodhemi edhe duke ardhur për ditë në spak. Natyrisht, mbase jo ditë për ditë, por ama ne nuk do t'i ndajemi spaku derisa ai të veproj, të reagoj, magar të mbyllit, këtë gucimin të mbylli jetimet. Por nuk e ka atë guxim. Sepse nuk e ka atë guxim dhe nuk mund ta ketë atë guxim. Sepse është në shërbim të mafjes, në qoftë se nuk reagon. Prandaj them, ne do të vazhdojmë protestat tona derisa të realizohet qëllimi ynë. Teatri aty ku ishte, ashtu siç ishte. Ju falenderoj.